Lakurish të fërku pidhin dushka me ta nxjerr. Si që desh. Shaj sa dush. Ike. Të më nxjerrë nanën e vet ma para se mu s'ka shansaj. Pallosh groshe, mu s'ka shansaj me më nxjerrë, se më pas në gjë timen, ore jam e bukur, jam vajzë e re, po s'ka shanse. Nxjerr ato plakat me qa shkon në Amerikë. T'janë nxjerrun ati të plakat. Viktori me plaka. Hire andej. Hire, bane ti. Mos ma caro se ti nxjerrun të gjitha. Mos ma caro se jam marrë me ty unë. Pis mashkull. Të të nxjerr herë të të degjeneroj. Pis mashkull. Po ha pra pse e qetë, po hajt pra. Tash më futi robi ta kisha pyet se kishte rrejt njerëzit tu thënë që jam me tumor. Më erdhi keq, për zotin. Tha me tumor, thash që kam, e di, për zotin, thash që jam smur ta pyes, mos është smur vërtet, se kishte rrejt njerëzit jam me tumor. Tani na doli që s'qenka me tumor. Po hajt se s'ka gjë, se gjynah, se djali i O vrit bodyguard. Ai budalla, të t'ja nxjerri herë unë atit me plaka, atit edhe ta shofaj. Kujto ai se si ka provat atit unë? E, ma i muna, e kujto se kruhet me mu, psikopati. Bëhet i mirë këtu me njerëzit. Qa majmuni? Do me bo njerëz me zora, e do të pije kafe me mu me zor. Po s'dure? Ua qa psikopati. Me zor. Kur t'ulesh në tavolinë me mu t'jesh njeri, jo t'jesh Kallçuk. Po qa do më degjeneroj, më unë e degjeneroj atë mos kruhet me mua se po janë nxjerrë ato plakat këtu në internet thuj, qepe kalën thuj, mos u kruj me mu thuj, ti rri shpi tate, unë rri shpi time, ec mos më bë mu thuj si ato burrat e mirë. Kaq. Ec re lem qetësinë, punën time, shpi time, pallosh. Ire pallosh grosh, o bane ti, ke dalë ti në internet ti duke sha gratë. Ire, shko shaj atë, atë shëmtaraqe që e ke në shpi, që e ke atë, meksikane. Pse s'ja nxjerr fytyrën asaj? A? Se ma ke çu vetë mua, do ta nxjerr unë atë shëmtaraqen tënde. Hajde fol me mu, thuj, dil si burra ti Viktor Doda. Nxjerr atë shëmtaraqen, po qe burrë nxirre me fytyrë atë shëmtaraqen që e ke në shpi. Mashkull legen, na boke këtu ti, i nxjerr vetëm flokët mbrapa. Nxirrja sa e shëmtuar si e ka fytyrën si si plak. Nxirre mo! Mashkull legen shake femra shqiptare ti. Klysh. O bane ti. S'jam marrë me ty unë se s'kam nerva mu marrë me ty se kam gjona më të rëndësishme. Pis mashkull. Bake mu si burri mirë, ti djali ndersha. E mos u kruj me mu qelbanik mashkull, pederi dreqit. Bane ti tash me femra, po një ajo. Dash, kaq ta bëjë dhëmbin ai, se kafe me mu s'pin ai. Ai të pije kafe me mu, o ti, me atë tigrin e bardhë mos më shkruj se jam nervë, se ta fus blok për zotin. Unë s'kam qenë asnjëherë në Amerikë, lejse ai s'del nga Amerika se është i bllokum atje. Ai s'ka shanse. Ai ka vite nënën e vet s'e ka pa. Gjynaf e shkreta. E mos më hap barkun thuj se po t'i nxjerr thuj krejta në shesh. Pis. E njofim se kush është. Ec re, pallosh groshë, dash ka vëmendje ai me mu. E sot ta marr unë vëmendjen tashi, ta bëj show me emrin tënd. Unë s'jam nga ato tipa që bëj show, po të marr ty edhe të qëndis. Po s'kam nerva unë marr me ty. Ik, mos ma çoni live-in, thuj. I thoni Viktor, mos ma ço live-in, thuj. Boll, se nuk, nuk kam nerva u marrë me atë. Ik, mos ma çoni fare. Ora, mos ma ço live-in o zemër. Jo, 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 pyetje do me të ba, nuk sha. Ja, nuk sha, e la. Ja, do me të ba vetëm i pyetje, i pyetje nuk sha. Ja, i pyetje, ua, marr unë telefon, i pyetje do me të ba. Po i pyetje do me të ba. Për ty. Ua, ule zani se s'ma trapi mu sa për të pisë. O ti, o ti e mësu ti me për ty. Po do me të ba vetëm i pyetje dhe unë nuk do me të sha. A kam shku për ty që të kërcënonte një familje nga Amerika? Ik, pisu. Pis mashkull, ma çaj trapin. Ira më na çaj bythën thuj. Nxjerrin jashtë kontrolli, qa është ky njeri këshure? Edhe në shpi tënde s'lejnë rahat. Kuku ina të përdit. Ignorant. E merr e fut këtu për respekt ta pysësh, a është smur, a s'është smur, se kanë dalë lajme që është smur, ai atje bën si. Pis mashkull. Vetëm duke sha femra shqiptare, po kush u bë ai mot preke femra shqiptare duke i sha për men. Pa hajtë se ta marr unë emrin tash i bëj show me ty. Majmuni i dreqit. Ke frikë ta respektosh mot si njerëzit, se të bën dhe kërcënime, o do rrish ti si duan ose po ikor ande. Po ikor ande. Viktori mo, po ikor ande mos më çaj kokën. E fus like këtu, më përmen ka mua, jo po kështu, jo po ashtu, jo po të kam ty, jo po s'kam ty. Po nxirre erë nëse pas ka ndaj gjë time ta shohim, jo, unë un femër beqare, fundja jam, ha? Mos manin. Pas ke ti gjonat mia, po nxirri më mos më çaj kokën. Majmuni i dreqit. Ke frikë të hysh këtu, rrin tjetrin punë vet, hapet vet, nëse hapet vet a del ai tjetrit man ty ngoj. Se s'ka ça me bo, s'ka punë tjetër, do shaje femra shqiptar. Shaja atë shëmtaraqe që e ka në shtëpi. Mos ma nxjerr mu veç me fytyrë mbrapa. Ta nxjerrë me fytyrë dhe t'ja shikojmë burrnin atij se me ça femre rri. Po ire. E ka mundësi mos bëni meme se nuk dua as meme as gjë. Fare.